Përshëndetje miq të dashur. Sot do të intervistojmë një njeri I cili do të tregoj për traditat e asaj kohe, po ashtu edhe për vështirësitë që kaloi. Për këto dhe shumë gjëra tjera, ndiqni intervistën në vazhdim. Përshëndetje I nderuar. Fillimisht falenderoj shumë që ndove kohë për me fol për televizionin tonë. A mundesh me na u prezantu edhe me na fol pak për kohën tone? Sa e vështirë ka qenë ajo kohë dhe a ki mujt me u shkollu se tu e pas parasysh që kushtet ju konë ma të vështira atëherë? Une jam Rustem Gjelaj, prej fshatit Raushit Shpejs. A di ndoshta të intereson. Atëherë ka një kohë, për të qatë kohë, që atëherë kam fakilua më shkolla shqiptarët. Neve nga kanë dhonë mësim arsimtarët që i thëshin 3 muj kurs o bëmësus. Seriozisht o kënë qështu. Po, o kom vullneti edhe kem arrit mu bo prej doktor shkencë e të poshtë. Për shembull unë e kom kryer shkollën fillore tjetë, të mesme në Pej, Akademinë Ushtarake në Beograd, edhe jam konë një ndër oficerat që edhe unë si ata tjetë. E saj për këtë kushteve jam konë të mjerushme. Bile thëshin gratë se ma kam pablej se të ty harnua, që ky harnua, kom bëhem e ranë thëshin, kur s'ke mujtë për me qitë një harën të vogële, atër kur s'ke shumë s'ke pasat s'ka me qitë. E saj përpet punë shkatunare, si qdo katun po, e di baba vonë edhe une, prej mjetëve punë se ka pas një kos edhe shatin. Me që ato nga ka rrit, I kem rrujt shlopt, une kom kryer shkollën fillore dhe të mesme të rrujt lopt. Të rrujt lopt? Vallaj që ashtu okon. E jo veç une. Për para jeni ushqy me lop, me tokë. Për shembull, çka keni hungër ju konë krejt bio. E nëse e krahasoj me sot ushqimin, ç'a mendon ti? A mendon që këto smuje, krejt këto sene po vijnë prej ushqimit jo të mirë që po e hajmë? Ja. Qyre, jo konë bio, po konë ushqimi lisht. Se qka konë e mirë dash me shit me tita doj dinar atëhere. E tash është ushqimi mirë, se une kom pas studiuar dhe tje dhe ushqimin në Beograd dhe që kom pas në teknologji të ushqimit, ushqimi është e mirë bolle, e kontrollojnë e sen, po nuk ka imunitet s'ka. E atëherë na kem pas imunitet shumë. Tash rallë ka imunitet, me hangër pak thafta, pak asi, do grila u kuku, o të mjeku, o të vjellat, e na ato veç më konë shumë se që kem pas. E nëse folim për traditat e asaj kohe, se ju në konë do tradita për shembull I një duf me u martu me mësitni. Për ato tradita, une nuk kom vepru ashtu. Kur jam ardhë une, se unë jam konë oficer, mua më kanë dut me qika. I kanë qitë 3, une një kom marrë. Ti kanë qitë një zgjit? Po. E që këtu, bashkë për pytje një, këtu I po jakuzojnë këta ish funksionarë, si kanë kryer në për Beograd dhe Zagreb, si kanë marrë komësive tjera. Pse I kanë marrë? Se kur e kanë marrë, për shembull Serbian, si kur më kam palut mua, kur e ka marrë, ja ka sigura banesen, ja ka dhënë pare, e këtu dash me shamësit, me dhënë pare, me ble paj, mu fik, për martis. E që atjo o kone keqesh ajo, që tash liria popullit merë konë dush, edhe valloj, edhe motra kur o martua, une ja kom dhe jargonat. Ajo tash I ka 60 vjetë, e sen, se na jem prej pas bjesh ka tina, e me I dimua, duhet qifti 3 me I dimua. Qashtu, se për para, edhe pse jeni martu me mësitni, nuk ka ndodhë shumë me unda. Ndarjet jënë konë shumë të pakta, e ndërsa sot, vetë po gjenjë një tjetrin edhe po ka ndarje ma të mëdhaja. A di pse, qka është e kollajt, është e kollajt me moshë, e kollajt edhe me dhanë.
Atëherë për me ndo gruan, jo me të pa grua, po martua. E që doje, ose gruja qashtu, e jo me të kam prit, si thonë, o konë një vojtje e dhunshme. Ka pas si tona heret, dashuria, seneq, ka pas e dhunë, po dash me grua. Si kur pe shkot, si kur pe burrit, të shbësa, ka herë edhe pe gruja. Edhe për gruje. Ka pas edhe sëras, të vishroll. Trolla, po ma trolla. Edhe, a mund është të më nga të regu, a i gjete me mësit, a i gjete qashtu që është themi kanë qitë ka 3 edhe jë mduh me zgjidh një. Jo ka 3 veç 3. Jo me mësit që kom gjë ma zonë Allah. E ki gjithë vetë me të qeftonë. Jo, ata e disa, kom pas disa oferta, se qyre, edhe tash edhe atëherë oficere, kon oficer. Tash në digja, ditë boba i të din të shta. E atëherë i kanë qitë unë e kom zgjidh një, jo vesat për bukuri, po e ka babe, ka pak për jarë në sene, që ashtu se kem kalua shumë një jetë mirë në dytë, e tash ato ka marrë Allah i paftyri, e ujoj me dhetun. A do me thonë se ki bashkëshu? Jo. Më vjen keq, që sholla për gjeneta, jo? Po, ma të fok keq në gjema se ty. Po, qashtu, apo... Se është e vështirë një burë për me nejtë pa bashkëshortën e vetë. E bi bo. Kur ta shkruan zoti, s'mund është mu shty me ta. Qashtu, a? Nejse, të lëm ato. Po, të lojmë ata, jo, shtim pak ma e ndishme. Tjetër gjo? A mund është më na fol pak edhe për dasma që shumë kun atëherë? Për dasma pak, valoj. Se thonë që jonë kun 3 ditë, u kun ejt e prem të shtu në dilë, dhe me thonë një duf me caktu ti cilën ditë kimi u martu. U kun do këtë djela. Apo më ka do ti mua unë aty. Ja ti ka zëmë. Dasma që më kun 3 ditë. Edhe atëherë shpia ka hje keq. Se që më vone për hotele, o da shpia me punua, me prej, me rgji, me tona, për me dashmort. E mos më kara ashtu, unë jo, në për puna teje, këteje së më kara shumë, që ashtu si për to së mundi shumë me të këve. E për rinin sot, qëfar menimi ki? A ma e mirë ka qenë rinia në kohën tonë, apo rinia sot? Jëm të full për respekt. Qyre, gjithë kush e ka për që ata dhe i kam vetë atë mendimin e vetë. Rinia gjithë mund është e mije, edhe e sot ditë. Atëhere, neve nga kanë thonë, jeni si me konë në fakultet. Që atëherë tonë jëmë konë analfabeta, e na kem ditë me shkrua që jemë për shkollë, e i vishin letrat, duhe mja u lexua, atëherë kur u ktheshin edhe mja u shkrua. Sikur tash mua, për shemë unë kompjuter me gjithë se unë e di, bukur mirë, po djalli jeme unë jem gati si nivel që jem konë atëherë. S'po di ajo mi kjartë. Po të kuptoj, se tash teknologjia ka u zhvillu, ju ka ndryshu pak gjanat, nuk janë se përpara edhe nuk keni pas ju telefona. Jeni marrë vesh paka shumë edhe me letra. Jo, bëkejt me letra, në vërtet unë kërë në konë në përpunë gjithë mërë për pas telefonat. Po kjo është rastishme. E familja ka pas telefon? Ma që farë telefonit. E që shumë është vesh me ta? Shumë shumë vesh. Aja u shkujshën a i letër, se ata thërë me posti ka që... Jo, na kem pas 4 herë vjetë vishim të shpia. Po, pushim vjetur, pushim në vitineri, e të sen, kërë kënë student. E kërë jem kënë punat e shkojshim me kërë, shkojshë shpeshe, vishë, me letra veç me telefon, pak, me që me vladë, sen që ashtu si të ka i fërë të më punë. A i merke malli familjar të tu për ty? Ata me i ditë. Ata edhe ti, normalisht se edhe ty ka... Edhe që kjo është interesant. Kur visha për i Beogradit, në gjajke, ka i here me gjujt ka një fjali sërbisht. Ty me ndrashime gjujsha sërbisht. Edhe atë nejse s'po himu alena, edhe kur shkojsha mas një mujë ose 2 jave për këtuhit, në gjajke shkojsha me shokë, sa t'ju viqunë im konë shqiptar, folsha me të në vend sërbisht, Shqipi gjysha ka 2-3 fjali. Që kjo kanë gjëmë. Edhe për shamull atëherë u konë, se
jena pushtu prej ushtrisë serbe. Po, Të më thonë, ata kanë bo që mos që na me largu gjuhën Shqipë me folë sërbisht. Edhe normalisht që ti kur je shku e ki marrë na i fjallë prej tëmve, e ndërsa sot, a kini na i fjallë serbe prej dikujna? Si qa, atëherë konë që ajo kosi o konë, i ka të këshijat dhe veta se o kupus, për që ata tonë kemë liftua, e liria, që s'ka vjetë më para, liria fitohet veç me gjak. Edhe unë jam pjesëtari i Uçkës. Edhe ti e pjesëtari Uçkës? Po, vallaj. Jem të egzukit liri që po e ke. Po të egzo, po veç, kjo është veti e mire njeriut. Së veti e mire. Kur së është i kënaqur, edhe mu dohet për ma mirë. Normalisht se na gjithmonë mundohem për ma mirë, për I krejt njerëzimit e jo veç joni. Se qësho konë o mirë, qësho dash me konë so kur konë. E duhet mirë mu dua, se po mu dua kur që s'ki. Qëfar këshilla i kësha ja për i njësat? Një këshill ti që kur të shohen qytetarët ose trit, ndoshta e mbajnë mend ose vathën vesh e kanë. Qyre, rinis me dhonë këshill, kisha thonë, veç të mos merren me drogë, me raki, me qëto sene, edhe sa të mundin dhe të ecin për para me shkencë. Unë e plak, jam tash edhe për shumë nuk shko mu i për lexoni libër. Pa e lexoni libër. E sot apo menon që po lexojnë rinia sa duhet? Kur i hes kanë lexu aton? Qaj si do mundet me mëri në qiell me shkencë. Qaj si s'do në badi have, kum provua unë gjatë tjetë, thame, jeshtin shanë me majtë livrën, kur shkrejshë livra në prehen e lujke, se do. Qashtu, dikujna nuk ja dënë. Po, edhe tonë, edhe sa shtonë, edhe për që dikur duhet me kunashtu. Qashtu. Nderuam, na të falenderojmë shumë që ndove koti me neve, inshallah e ki shnetën e të natë mira. Dhe që tash po, veç të ajo gruja më ka traktuar, këtë tjera tëna janë mirë. Qa me bo, me zotë së mune më shty. Kjo është sprove zotë. Pelo me që ka që.